sapo ka mbushur 10 vjeç, e po aq ka edhe numrin e çmimeve si interpretues në kitarë klasike. Këtë vit ka fituar 6 çmime të para dhe 2 çmime të publikut. Ato kanë qenë në 2 çmime të para në Tiranë të Maqedonisë, një çmim të parë në Ars Kosova, një çmim të parë në Maltezi dhe 2 çmime të para në Transilvani të Rumanisë. Vitin kaluar kam fituar 4 çmime. Një çmim të parë në Transilvani, kam fituar 2 çmime në Tiranë dhe një çmim në Pleven të Bullgarisë. Ledion Halitaj nga Prishtina ka më pak se 2 vjet që luan në këtë instrument, por duket se për të do të dëgjojmë gjatë të flitet. Por si nisi rrugtimi i tij me kitarën? Për vitin e ri kam pas dhurat një kitarë nga mami edhe babi dhe mua më ka ardhë ideja që të filloj kitarën. Kur kam qenë më i vogël, kam pas shef me qenë arkitekt. Disa prej konkurseve ku ka marrë pjesë kanë lënë gjurmë tek 10 vjeçari. Gara ime më e preferuar ka qenë kur në Transilvani këtë vit për moshën më të madhe se unë deri në 12 vjetë. Po ma pëlqime, po edhe ma shtira ka qenë. Mësuesi i ti i kitarës, Erhan Mujka, thotë se suksesi nuk do të ishte i mundur pa një pun të madhe, për kushtim dhe mbështetje të fort. Po u kriju të rekon që prend në zonës arsimtar, nuk ka sukses. Njëti, kom thonë, edhe Ledionit. Po të e marë parasysh që disa në zonës edhe nuk i ndëgjojnë ato fjallu, shtrojnë ma pak se një orë, ose shumë ma pak se një orë. Atëherë, masi që ka arë, masi një kohë, Ledioni me babin e ti, mua betë, tha Ledioni po ushtron një orë. Unë e kuptova që aje ka marë kështu si urdhër që atë dëshirën temë, edhe e parë që, okej, okay, këtë po e ndëgjoj, ka po ndërkohë, veç fillun edhe mu pa që aje nuk po ngecë, po së cilën ditë po hecë për para. E ky sukses u dëshmua vetëm disa muaj pasi kishte nisur mësimet në kitarë në garën e tij të parë, ku pjesëmarrjen e konsideruan thjesht një test. U ftova unë si juri në Transilvania Guitar Festival në Rumani, edhe më dok se mundësi e mirë me testu Ledionin. Edhe Ledionin mur vendin e parë, që nuk ishtë se ishtë konkurenca e dëpt, po Ledionin u të regu shumë i mirë, edhe nga ra tjera kemi shku, edhe kemi marë edhe vendet tjera që tash me të kalzu drejt edhe pak bekon problemi majtë menë se e mbo shumë. A i beson se Ledionin do të jetë shumë shpejt një kitarist i njohur. Spoku me ecurinë deri tashme, unë e shoh Ledionin si një prej gitaristave më të mirë në Kosovë, pa dyshim të gjeneratës vetë, po shumë letë edhe jashtë Kosovës. Mua si gitarist më pëlqen Petri Tjeko, më pëlqen David Russell. Gara ku pret të marrë pjesë Ledioni është ajo e fillimit të nëntorit në Pej, prej ku pret të kthehet sërish me një çmim. Deri atëherë, duhet ende shumë punë.